Filmi është frymzuar nga Azef Plumbi dhe bazohet në një histori të vërtetë. Do jetë në rolin kryesor Tinka Kurti, po ngjarja zhvillohet në luftën e dytë botërore në 1941-shin dhe bëhet fjalë për një grua të moshuar nga Veriu e cila mirëpret në shtëpi një ushtar jugoslav të plagosur. Ushtari në fjalë rastësisht është edhe vrasësi i djalit të saj dhe më pas çfarë ndodh? Tre pika reticens. Filmi Sofia është komentuar goxha edhe në rjet, është ka qenë një trailer ndoshta pak më i gjatë për treguar apo për zbuluar diçka më shumë nga fotografia, nga planet, nga regjia, nga personazhet që do të jenë aty protagonist, aktorët e njohur. Që regjizori Ed Grishaj do ta sjell në kinema kur do ta zbulojmë datën? Po, atëherë. Tashmë. Po. Atëherë. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. U rikthyem përsëri bashk. Kudo që jeti, jemi bashk. Gjithmonë. Po, është e ke parasysh ata njerëzit që ti shikon në Tiranë dhe rrinë i pin kafe, por nëse ti takon në Amerikë, han drejt me ta, kështu që duket sikur jeta pa në Amerikë bashkë. Tu jemi dhe ti e di që je gjithmonë i mirëpritur në zhart çfarë do lloj studio për biseduar. Faleminderit sepse kemi bërë shumë herë emisione bashkë për filma dhe kjo është për të falendëruar ty që faktikisht në Shqipëri nuk është se i kushtojnë atë shumë vëmendje filmit, merren me shumë tema tjera, por duhet vlerësuar ata që merren me tema si filma, sepse është, si më thënë, e ardhmja edhe në Shqipëri, avash avash është një industri që... Mendoj që do jetë një industri që do zhvillohet shumë. Po... Kur vjen Sofia? Sofia vjen me datën e 3 nëntorë në kinema, do jetë në kinema në Shqipëri, do jetë në kinema në Kosovë, do jetë edhe në kinema të jashtë atje ku ka shqiptarë, sepse do shfaqet New York, do shfaqet Michigan, në Athinë, në Firenze, Milano, në Zvicër. Po. Pra, do të thonë kemi bërë një shpërndarje që sa më shumë shqiptar ta shikojnë filmin, sepse mendoj që është një histori me vlera, që çdo njeri që do shkojnë kinema, kur dalin nga kinemaja, do mund të mësojnë disa gjëra që nuk i ka qelluar ti has më përpara. Dhe kjo është ideja, sepse filmi jep shumë mesazhe, tregon një kohë të një Shqipërie e cila ka qenë e varfër, pa rrjete sociale, pa një ekonomi të mirë, por ka qenë me një zemër të madhe, që shpesh herë ne e harrojmë sot. Shpesh herë them që ne në Tiranë jemi bërë pak si Zvicra, por si Zvicra në kuptimin jo social. Jo nga lekët. Pa, jo nga lekët. Jo nga lekët dhe mos të harrojmë dhe nga ora. Dhe nga koha, nuk kemi aq të përpjekur. Po, kemi ca vlera, sepse për shembull po të hapësh televizionin në mëngjes, ti shikon që si vriten vllaj me vlla, nëse si shqiptarët vriten me njëri tjetrin për gardhin, për me komshin. Ky është një film që tregon që në kohë shumë të vështira, kur kemi pas luftë drejt për drejt me armikun, ne kemi pas raste që kemi treguar që jemi një popull me kulturë, me zemër të madhe, me mikpritës, janë ca vlera që unë kam menduar duke u frymzuar nga Azef Plumi, që është për mua një nga shqiptarët më të mençur që unë njoh, pavarësisht se ai nuk jeton më tani, por i lexoj gjithmonë veprat e tij dhe ju rikthehem përsëri sepse janë me vlera. Dhe ishte një histori që ishte një rrëfim dy faqe, dhe unë thashë pa tjetër këtë duhet ta kthej në film. Në film. Dhe kam, aty e morën ngacmimin për... Aty e morën ngacmimin dhe kam disa vite që unë merën me këtë projekt, i cili erdhi momenti që shfaqet me 3 nëntor. Nuk është vetëm ajo historia që i përket shumë viteve më përpara, por kjo histori është ndërthurur me gjithë marrëdhëniet dhe gjërat aktuale që ka ndodhur mes Shqipërisë dhe fqinjve tanë si Serbia, Malizi, zikonit. Dhe zgjodhe veriun e Shqipërisë edhe pas filmit Gjyshja dhe Sofia në zonën e Malësisë së Madhe. Pse ky vendim? Sepse vetë historia, dhe me thanë, unë kam disa vendet gjirimit. Pra, filmi është gjiruar në veriun e Shqipërisë, filmi është gjiruar në Beograd, filmi është gjiruar në Tiranë. Historia Azef Plumit ka qenë pikrisht në veriun e Shqipërisë dhe unë kam shkuar atje fix ku ka ndohë lëndjarja, sepse është edhe emocionalisht, edhe për mua që kam qenë regjizor, është me fort ndjenja kur ti gjiron fix aty ku ka ndohë. Dhe kemi shkuar, sepse për gjiruar një film i cili përket kohës së shkuara shumë e vështirë së Shqipëri, sepse ju e dini shumë mirë, Flori është një nga eksplorusit më të mëdhej që unë njoh në cepat e Shqipërisë. Në cepat e Shqipërisë dhe e di shumë mirë se po shkosh sot, kërkosh në thith, një shtëpi, siç ka qenë 1941 është shumë e vështirë sepse njerëzit kanë ndryruar dritaren, kanë ndryruar dyert dhe kanë shtuar katet. Kanë shtuar katet dhe është e shumë e vështirë. Nëse bota e krijon gjithë fshatin për ta gjuar një film, ne nuk mund ta krijojmë dhe ne duhet të shkojmë mbrapa se ku është një shtëpi e vjetër për të shkuar për ngjyruar. Dhe arsyeja pse shkova në veri ishte se fiks kishte ndodhur ngjarja. Pastaj
U riktheva në Tiranë, qura më në Tiranë, sepse filmi vjen dirë në ditët e sotme, dhe është një vajzë tjetër e cila është nga Serbia që vjen për të parë Shqipërinë dhe për të zbuluar rënjet e sofistë shqiptare që i ka pasë mbajtur tafërmit e sajnë. Po në Beograd? Po, sepse filmi fillon pikrish në Beograd dhe fillon me ndeshjen Serbi-Shqipëri. Pra, është një skenë që kemi gjuar në Beograd që tregon se si serbet e kanë parë ndeshjen kur ishte ky droni i famshëm. Pra, nëse ne shqiptarët e dim se si e kemi përjetuar, në film është edhe se si serbet vetë kanë përjetuar atë ndeshje. Sa e rrezikshme? Sa e rrezikshme? Pra, të gjitha këto elementet kryesore, ngjarjet të nxehta që kanë ndodhur ndër vite, që janë të gjitha në film. Pra, e gjithë filmi është me copëza ngjarjesh të vërteta. Sa e rrezikshme është kjo për ty? E kam fjalën nga këndvështrimi i publikut, se ti e di që ne jemi shumë sensibël kur vjen puna te këto emocionet. Atë detare, të japësh emocionin edhe si e ka parë populli serb atë ndeshje? Jo, unë nuk kam bërë një film për faktin nacionalizmave, kam bërë një film realist, që sepse edhe në Serbi, edhe unë kur kam shkuar disa herë, edhe për të njohë me vendin, edhe me njerëzit, shikoj që ata ka një paragjykim për shqiptarët, një pjesë e madhe njerëzve pa i njohur. Dhe unë këtë paragjykim e kam futur tek filmi. Por edhe në Shqipëri, po ta shikosh te filmi, ke shqiptarë të cilët i paragjykojnë serbët pa i njohur. Pa i njohur, e kuptoj. Pra, kam futur edhe këtë anën e paragjykimeve, por faktikisht, kur takohet e dyja palët bashkë, fillojnë mendimet edhe ndryshojnë. E di, ai regjisor i parë i cili ka xhiruar film në Serbi? Po, unë nuk e di, ai regjisor i parë që kam xhiruar film në Serbi. Besoj që po, por jam i pari që xhiroj në Serbi një film edhe flitet shqip. Sepse unë kam edhe aktorë, pra, unë kam edhe aktore serbe të cilat flasin shqip. Edhe po, po, flasin shqip në film. Edhe ne e bëm këtë gjë në Beograd, e kishim i çik siklet, e ke parasysh. Po sepse ne xhiruam në rrugët më turistike. Më turistike, më të njohura. Po, më të njohura. Edhe ishte edhe ky problemi që i paragjykimeve, ato kur dëgjoshin flisin shqip, sepse në tekst kishe që terroristat shqiptare... Pra, dhe si ishte në vërtet? Pra, dhe si ishte në vërtet? Pra, dhe si ishte në vërtet? Që nuk është në gjuhën slave, po. Njerëzit thënin kokën dhe ishte... Dhe aktor, një nga aktorët kryesore që është Roza Faqela, e cila luan është nga Kosova, dhe luan rolin e një vajzë serbe, që është Sofia, shumë vite më përpara prindrit e saj kanë pas luftë me serbet, edhe baba i saj. Dhe ajo ishte për herë të parë dhe kishte një siklet shumë madhë për shkuar në Beograd. Tani, ndalemi pa këtu, se jam kurios. Ka patur në një aktor, pikërish për shkak të situatës, që ke punuar shumë fort të bindesh për të prenuar rolë. Unë nuk po them se cili është, por unë kam një aktor aty, që ka qenë pjesë e UÇK-s. Dhe ka luajtur rolin e serbit. Kam pas aktorë që prindrit e tyne kanë luftu balë për balë me serbit. Po pse ti vendim? Që unë kam shgjiruar në Beograd. Ky është një vendim i cili, nëse para 20 viteve, 30 viteve, ka ndodhë të ngjarje, prej i qinë arsyve që ne i dim, unë duhet të regoj që sot, në 2022-shin, ne përmjet artit, mund të fillojmë të ndryshojmë ca gjëra që janë i ka sillë këtu politika. Por ishte vështirë, por është shumë e vështirë, sepse hap pas hapit mund të bëhet kjo. Dhe po them, kur shkova me këta aktoret që janë pikërisht nga Kosova, nuk po flasim për këta Shqipëri, sepse gjësia është më ndryshe. Por ishin kështu friksuar se ku do shkojmë në Beograd. Por faktikisht, kur ne shkuam, sepse në Beograd kemi punuar me stafit gjithë që ishin serbë. Dhe kur shkuam atje, çdo gjë i fillon normalitetit. Pra i ka gjeni bashkëpunimi mirë profesionistësh. Po, kur e shef të aspekti politik është problematike, sepse ne sa u futëm në kufirin e Serbis, sa zbritëm nga avioni dhe shkumë Beograd, me policin fillojnë problemet, sa ti shikonin që ti i e Kosovar, por ti ke një pashaport maqedonse, jo po hajde të bëjmë pytje, jo po nga kanë galë tre orë në kufi. Keni qëndruar dhe tre orë në kufi. Po, pa tjetër, sepse ata e shikojnë akoma nga qështë e politike, po se ti je, i thoshte aktores, po ti je nga Maqedonia, hajtë flasim serbisht, ajo dite që është nga Kosova. Pra, por po mundohem, pra, edhe tek stafi që kemi... Pra, edhe një loj provokimi që... Edhe tek stafi që realizu, që kemi gjëru filmin,
jam munduar që të bëj një staf të që janë nga gjitha trevat, duke përfshirë këtu, përveç Kosovës, Maqedonisë, Malit, Zi, kam pas edhe drejtori fotografisë është serb, ndriçimja serb. Dhe ata e kishin për herë të parë, domethënë profesionistat jashtëzakonshëm, ata nga Serbia, dhe kur i kam kontaktuar në fillim, thonin që si me shaka, o edhe se mos na vrasin atje kur shkojmë në Shqipëri, sepse janë rritme, edhe pse të ri janë rritme këto parajgjykime që në Shqipëri bëhet tamë. Dhe pikërisht kjo është tek filmi. Dhe ka ndryshuar mendsin kur erdhe në Shqipëri? Dhe kur erdhe në Shqipërinë, pasi kanë ardhur në Shqipëri një herë me Xhiru, kanë ardhur edhe shumë herë tjera dhe do vinë edhe tek premiera, sepse edhe ju kam thënë, siç është filmi që Sofia pret një ushtar serb në shtëpi, ashtu janë shqiptarët. Pra, dhe ata ideja që kanë ardhur herë do vinë prapë dhe kjo është kë për këtë punë shërben, si më thanë edhe filmi, jep ca mesazhe mikpritje, sa mesazhe dashurie. Dhe për te luftës, për te parashikimeve, në film do shikojmë që dashuria është më e madhe se çdo gjë tjetër. Për te, sepse një vajzë serbe dashurohet me një djalë shqiptar. Për te gjithë prindërit që i thonë që jo nuk mund të shkojmë në Shqipëri, se Shqipëria është problematike, se shqiptarët thonë që serbët janë problematik, në fund fundit dashuria zotëron. Dashuria, dashuria zotëron. Kjo është ideja. Të punosh me Tinga Kurtin, ke një lidhje kaq të fortë me të? Po, me Tinga kemi shumë kohë që punojmë, sepse filmi ka një proces shumë gjatë që fillon shumë kohë për para, dhe nëse, pra duhet të rish për para se ti ta fillar. Dhe kur Tinga e ka njoftur personalisht edhe Azef Plumin. Ti e ke patur dhe tek Gjyshja? Tinken. Tinken? Jo, Riten. Jo, ke patur Riten. Oke. Dhe me thënë, me Tinken ishte puna jote e par regjizor në një film. Pa. E ka njohur vetë Azef Plumin. Edhe, po. Që gje e patë më të thjesht për gjithë? Se saja të regova skenarin i pëlqej shumë dhe edhe për te i moshës që është 90 vjeqe, ka ardhë dhe ka gjiru atje në qafthore, si për bogës atje dhe në 1700 meter ka qëndruar disa ditë për ta bërë rolin. Sepse dëshira e saj ka lote për te i moshës dhe për te i lotës për ta gjiru. A shumë e vështirë, Lori Gjirosh, të plotësosh tekat e mia për shku për gjiru në terrene as vështira, sepse ti duhet shkosh me gjithë stafin, me tekniken, qëfar do që ndodhë atje binte shi vazhdimisht. Pra, nëse ti gjiron në Tiranë, që unë nuk e preferoja, se shumë njërës thëjë që hajde ta gjirojmë në fshatët Tiranës, se bëjmë sikur jemi në Thethë, që unë nuk me pëlqenë. Marruam gjirimet në Thethë, pas ta jetëm në Tiranë. Pesisht të punoje me Tinga, një ndjeva ato emocionet, e një profesionist e jetë vërtet e cila ka vite. Po, Tinga ka një eksperiencë shumë qatë, s'kemi lind asë njëri nga, besoj, asë këtu s'ka lind asë kush, kur ka fillu Tinga dhe të meret me film. Por, jo, dhe me thanë, ndaj Tingës, ne u përqëndrorim më shumë dhe u kujdestim më tepër, sepse edhe nga mosha, ne kemi qëndruar me orë gjirime dhe edhe me 15 orë dhe ajo akoma dhe vazhdonte dhe thoshte që unë mund të bëllë një herë, mund të bëjmë dhe një herë, sepse thoshte që pëse kjo mund t'jenë roli imi fundit dhe të paktën që duhet t'a mbëllë. Duhet t'a kemë me në... Êshtë e vështirë t'i thuash Tinkës a mundet t'a bëjmë, t'a gjërojmë edhe një herë? Dhe gjo, i thu herë në parë, i thu herë në dytë, pas tajtë e tretë, a katëra, pesta, nuk kemë asë i mështërësi. Nuk kemë asë i mështërësi. Pra herë në parë, t'ja thua, është shpak. Po, pra në fëmë kemi dy Sofi. Kemi një Sofi që është serbe, që është Rozava Qelaj nga Kosova, dhe një Sofi tjetër që është shqiptare, që është Rita Gjeka nga Shqipëria, nga Shkodra. Kurse Tinga është Gjyshja. Êshtë Gjyshja. Sa interesante. Tani, në këtë bashkëpunim që ke patur me Tinga... Ka një personazh tjetër interesant, aty përveç këtyre që përmendem, ha? Greta e ka për Arbanën që është në ato plane dhe duket edhe në disa sekuenca. Si ishte të shikoje si aktore? Qa roli ka? Ishte... Nuk ishte e lejtë fare. Me mike mori? Pas shumë audicioneve gjata. Si ishte e lejtë fare për ta bindur më duket? Jo, si ishte e lejtë fare për të punuar pastaj, sepse nga prezentimi në aktrim, Arbana me ndonëte që ishte diçka thjesht, por jo dhe aqë. Vërtet? Jo dhe aqë, po. Kemi bërë disa dubla, kemi gjiruar shumë. Por, në fund, ja doli dhe besoj, ajo që arsyeja që une ka marrë Arbana, nuk ka qenë për ta marrë aktore. Arbana luan veten e saj. Veten e saj, pra është Arbana. Pra është Arbana, pra është fiks tek roli i saj. Në moderim, në prezentim. Sepse, ajdjali nga Shqipëria do të një mojë këtë vajzën nga Serbia për gjithë
një të afërm dhe Arbana me misionin e saj që bënte duat bëj lumtur i bëte këto connect. Po prap kur e mendon që je në një film, i thoje për shkakun në një moment që qëndro ashtu siç je ose qëndro origjinale, pati ndonjë lloj impostimi për pjesën e jetës. Apo e bëre gabim ndoshta, ke kritikuar. Lori Chan nuk i thoja dhe çfarë nuk më thonte. Jo. Do pas filmit, pasi shfaqet filmi, do kemi mundësi të shikojmë një dokumentar, sepse kam bërë një dokumentar për filmin. A që do jetë edhe për prapa skena do jetë. Po, prapa skena, një dokumentar shumë i mirë që është i gjatë dhe ka çdo gjë brenda. Aty do shikosh se çfarë bëhet edhe rasti konkret on the Arbana. Pra çdo gjë origjinale është një Big Brother. Një Big Brother i bëjë tjetër. Po, gjirimi. Pra, që do jetë paq interesant sa edhe vetë filmi. Do jetë paq interesant sa edhe filmi. Gjithmonë ndodh, janë gjithë kurioz që dinë se çfarë bëhet në prapa skenë. Sa keni diskutuar me njëri tjetrin? Ti je totalisht mbyllesh gjatë procesit tënd të punës apo e bisedon për shembull edhe me Arbana? Jo, un jam një tip që mbyllem gjatë procesit të punës, pastaj dal nga ajo, nga bunkeri, dhe i bëj share e ndaj me gjithë. Pra, unë jam i njeri që nuk jam taj që them, unë jam me zgjuari dhe mendoj që kam bërë që e jashtëzakonshme. Unë jam kritiku më i madh i vetes dhe skeptiku më i madh, por e marr dhe e ndaj me shumë njerëz. Jo vetëm me njerëz që e njohin fushën, por edhe me njerëz që si printe mi që s'kan lidhje fare me fushën, po themi. Pra, i bëj share dhe pastaj unë shikoj, përkuptoj e shijet e gjithë të cilin. Mbaj mend në fakt gjatë asaj periudhe, ti kishe hedhur, pra e kishe nxjerr filmin Gjyshja, por ndërkohë nga ana tjetër si duket punoje me Sofin, sepse kishe nxjerrë disa momente me Tingën dhe sot për shkakun kur doli traileri dhe kur e kemi parë edhe trailerin, aty e kuptova se ishte kjo loja që njerëzit nuk po e kuptonin për cilin film ishte, për çfarë do punoje. Dhe kishte momente që ajo të nxirrte në rrjetet sociale duke sjell bukën ti ndërkohë që ishte duke punuar në kompjuter dhe thoshte Edi që nuk del nga kjo studio e tij edhe nga puna e tij. Po, me sjell bukën e petulla e, domethënë gjithë serviset i bënim atë dalin. Gjithë serviset ishin aty në ishte impenjative. Po, domethënë filmi është industria më e rëndë e për sa i përket gjithë së këtyre arteve tjera, për mendimin tim, sepse do një kohë të gjatë. A e merr gjithatë të përkushtim, punë, mbrapsht? Nuk jam i sigurt dhe as nuk besoj që do e marron, por unë po punoj sot për ndoshta për një kohë më gjatë, sepse nuk e di edhe njerëz, do të thonë filmi është në festivale është pritur shumë mirë. Është pritur mirë. Po, është pritur shumë mirë, ka fituar disa çmime në për festivalet botës. Por iku kjo pjesë tani, unë nuk merrem me këtë gjë. Tashi çmimi më rëndësishëm për mua sot është se si do pritet nga publiku. Pra, këtë gjë nuk e di jashton. Por le ta shikojmë sepse njerëzit kanë mendime të ndryshme për sa i përket artit. Përgjithsi arti është subjektiv, nuk është 2 plus 2 bën 4. Pra, e ke testuar tek njerëzit këtu? Po, e kam testuar tek një grup i vogël sepse si jo te masa. Kanë qenë shumë të mira kanë qenë. Po kush të kritikon më shumë ose nga cili ke pasur dhe kritikat më të mëdha? Konstruktive flas. Po, tani njeriu më i afërt që kam është Arbana. Domethënë që i ndajmë gjithmonë gjëra dhe në përgjithësi edhe zotron po, fushën po, edhe e njeh shumë mirë, domethënë. Kjo është njerëzit që e njeh shumë mirë këtë industri televizionit dhe të filmit të gjitha. Por po them se përveç Arbanës kam qejf që ta ndaj edhe me njerëz të tjerë sepse gjithë njerëzit në Shqipëri nuk janë si Arbana ose si Flori ose si Greta. Pra kanë janë natyra ndryshme. Çfarë kanë kritikuar ose cila pjesë e filmit ose çfarë kanë dashur ti ta përvetësosh, ta sistemosh, ta rregullosh në filmat e tjerë? Po thu njerëzit përgjithësia apo Arbana? Po, cilin do të duash, mund të përmendesh? I kam rregulluar ato që më kanë thënë nuk marr. Filmi është versioni perfekt apo jo? Po. Tani e mirë nuk marr asnjëherë, po unë mendoj që këtë film jo për të ardhur për të bërë nder mua, por unë mendoj që këtë film duhet të vinë ta shikojë njerëzit sepse është një gjë. Nuk kam përshtypjen që do ketë një interes shumë të madh. Duhet ta themi që pas publikimit të trailerit ka patur shumë interes edhe komente. Edhe historia është ngacmuese, pra mënyra se si e ke sjell. Kjo është një histori shumë e mirë shqiptare, domethënë që mund ta shikojmë. Ky nuk është një film që do fitoj Oscar, as nuk do shkojë në Oscar, si nuk do shkojë as një film shqiptar për momentin, besoj. Do duam shumë vite sepse nuk është çështja për me shku në Oscar që ti e bën një film mirë, por me shku në Oscar, me shku në festival është një industri, është një zinxhir i gjatë, nuk ka lidhje edhe me filmin e mirë ndonjëherë. Është connecting, pra, por po them që për një film
shqiptoles, është duhet që njerëzit të shkojnë ta shikojnë, sepse është një film i mirë. Pra, që ti mund shkosh dhe mund të marrësh një mesazh pozitiv nga gjithë kjo. Më e madhe profesionale filmi, kinematografia për të? Po. Sepse u bën disa punë, u bën punë në spektakël, u bën puna jote si regjisor televizioni, po edhe regjisor filmi. Është kënaqësia më e madhe filmi? Tani, kur ti je në një spektakel, ti je i përqendruar te spektakli. Dhe gjithë, do më thanë, gjithë arsenalin tënd e ki aty. Barova atë, merr një projekt tjetër e ke të gjithë pranë. Është shumë e vështirë ti ndash, por besoj që si vështirësi filmi është më e madhja, sepse do një kohë të gjatë, do koordinim. Më shumë kreativitet ndoshta, apo jo, është një krimtari më jotja, nëse mund ta themi kështu. Është një krimtari shumë më ndryshe, sepse ti nëse bën spektakël vin këtu dhe sillet rreth godinës, filmi je domethënë filmi akoma s'ka mbaruar procesin, domethënë akoma po merr me shpërndarjen e filmit, me kinema, domethënë është një proces që nuk mbaron asnjëherë. E kuptoj. Ka një plan të radhës se çfarë do të bësh? Do të fokusohesh te filmi dhe jam kurioz, besoj edhe publiku. Ndërkohë që xhiroje filmin, çfarë ke qenë duke bër në televizion? Bënit dua të bëj të lumtur? Ndërkohë xhiroja filmin, kemi bërë edhe fëmijë. Ah! ishte dhe me prajti. Si kanë qenë këto emocionet edhe të fëmijës tani, të diellit? Diellit janë shumë të bukura, por kanë edhe të mirën e për shkakun sot nuk kam pas nevojë të vë zile për të ardhur, sepse jam zgjuar shumë përpara se filluan qarat. Filluan qarat. E kuptoj. Kështu që të paktën ti tani, Flori, ti nuk ke nevojë, domethënë ti je i përgatitur, se ti zgjohesh herë që tani kur bësh me fëmijë, ti si të duket ty, ndryshe nga unë që nuk jam mësu të zgjohem herë si ti. Ne zgjohemi me natën, zgjohemi me diellin. Që në pikë të mëngjesit. Që në pikë të mëngjesit. E vështirë është edhe gjatë procesit punës kreative, po edhe të dëgjosh bebin që qan, patjetër që edhe për Arbanën ka qenë e vështirë, besoj. Sa prani ke qëndruar ti në këtë periudhë? Pavarësisht punës jemi munduar sepse Arbana ka shumë punë edhe on, por domethënë fëmijët nuk i ka munguar asnjë gjë nga kjo nga prindrit, domethënë, pavarësisht se ne kemi punuar, por ka qenë njëri, ka qenë tjetri, kemi qenë të dy. Tani se më bën përshtypje më, edhe mund shkruaj, edhe mund dëgjoj fëmijën. Hera e parë e dytë është, pastaj. Cila është pjesa më e vështirë, bësh regjisorin apo babain? Dhe ni ke dhënë edhe një vajzë të vockël që është bashkuar. Jo, është e bëj regjisorin, sepse babain e bëj dyshe. Edhe kam ndim, kështu që më nimon edhe Arbana. E bashkëndani. Po, kurse rezori kam qithë e Tani thonë që vajzat janë shumë të lidhura me babajnë. A ke filluar të ndjesh jo, që tani? Jo, te tani është me Arbanën vajzat, nuk e kam ndjerë akoma, se shumë e vogël, rinë vetëm me nanën e staj, kurse tani kam djalin kështu që e kam si përgjësi se du t'i mbajmë. Unë mbaj qunat, Arbana gocen. Ionin edhe djelin. Edi, kur kemi biseduar bashkë atëherë në intervist, më zbulove që emri i djalit, i djelit, do t'ishte emër shqiptar. Dhe ashtu ndodhi ishte emër shqiptar. Me zojnë nga e morët nga cimimin? Unë kam përgjësi vetëm për emrin e djelit. Zojt, ja ka qitë emrin Arbana. Arbana. Kështu që sjarimin dhe ja pa jo. Po, ishte, përgjafove direkt si emër, bët biseda, apo i the e këti në dorë edhe? Jo, jo, e përshafova direkt se më pëlqej se donim një emër të shkurtër. Jet apo jo? Po, edhe është ka jet do thotë në greqisht e lashtë kam përshtypjen. Interesante. Emocioni, ti po thuaj që merresh me djemt, po ndërkohë me vajzën tash je Arbana më shumë, si ka qenë kapësh në krah zojin? Është ndjesia nuk ndryshon. Por si më thanë ajo shumë e vogël dhe tani ka nevojë për përkujdesin e Arbanës. Kur të rritet do kaloj edhe ajo nga sektori jo pastaj. I shikon për shembull she prirje edhe tek dielli për shembull tani apo edhe ndoshta edhe Joni gjithashtu që i pëlqen kjo pjesa e televizionit, pjesa kjo magjia e kamerave, xhirimeve, ndoshta edhe që të pyesin për ndonjë gjë. Jo, tani për momentin shikojnë vetëm Koko Milo. Vetëm ato, ëh. Edhe jam gata prindit që thonë se duke talent që 2 vjeç këtu do bëj namin. Jo. Për momentin janë vetëm Koko Milo. Domo Koko Milo për ata që nuk janë vetë prindër akoma janë këto filmat vizatoj mor për fëmijët. Ndërkohë me çfarë do ndodh, ka ndonjë projekt tjetër të radhës, do nisësh ndonjë xhirim tjetër apo do shijosh vetëm një herë suksesin e Sofisë? Jam lollat shumë të ky filmi, sa po pres që fokuso, po pra jam i fokusuar vetëm te kjo. Ta shikoj si më thënë edhe
impaktin që do ketë tek publiku. E jam fokusuar vetëm dhe kjo si man për kineman, për shpërndarjen, sepse nuk është një film që do jepet vetëm në Shqipëri, do man Tiran, Prishtin, Prishtren, por si me thanë, po punoj edhe në dërvenet e tjera ku ka Shqipëfolet. Në Serbi? Atëherë, në Serbi është një nga vetëm shtetë që filmi nuk pranohet. Edhe pse ka personazhe nga... Edhe pse ka... Nuk është pranuar. Ja. Pra... Me cilin motivacion nuk është pranuar? Me motivacionin që unë kam qenë disa herë në Serbi dhe pas që kanë agjiru filmi. Edhe ata që drejtojnë kinema sot janë djemtëri që janë largë para gjykimeve dhe e kanë parë filmin dhe thonë edhi filmi është shumë i mirë, sepse e kanë parë për para. Dhe problemi është që ne nuk mund rrezikojmë me filmin për ta dhënë në Beograd, sepse ngrejen mediat këto dhe mund të na shajnë ne sepse po promovojmë një film që ka të mira shqiptare. Dhe mund qonë edhe një grupi vogël nacionalistës dhe... Të kenë reagime ekstreme. Dhe ne nuk e marrim për si për këtë risk për ta dhe një film që fletë Shqipë, sepse në film fletë të sërbisht, për fletë Shqipë dhe është të kjo puna e ndeshi që janë të agjera. Pra, ajo pytja që thejti në fitimat do ndryshoj, është shumë e vështirë, do në them që janë shumë e vështirë që pra unë nuk kam bërë asë një film që të vej pache në këtë vend, por kam bërë një film që të regoj një realitet ashtu si qështë dhe ashtu si që kam parun gjatë gjithë ati procesit kur kam qenë duke punuar për filmin. Dhe në Beograd, për momentin, nuk jepet. Pa marësisht Balkanit hapor e këtyre gjërave. E, kuptaj. Sa ko... Se unë kisha shumë dëshirë t'jepet në Beograd. Dhe pra ndëj bëra disa përpjekje. Sa ko pritë për të nëzjerë trailerin e filmet? Pra që nga momenti që e kishe mbyllë gjërimin, kishe të shkuar në post-produksion... Unë kam 3 vite që... 3 vite? Po, që punoj me filmin. Tëman, më shumë se një vit vetëm kam gjiruar, se filmi është bërë në dy kotë ndryshme, kam gjiruar në dimër, kam gjiruar në verë, pra duen si ndryshme, sepse alej u shtari Gostav që qëndrën Shqipëri rinë rrët 8 muaj, dhe jam për shtate dhe asaj kronologi që ka kaluar aj. Dhe filmi sa zjatë, këto 3 vite? Një orë gjysë. Një orë gjysë të përmbledhëre, një orë gjysë. Premierën thim me datë 3. Premierën e kam me datën 3. Je gati për datën 3? Jeni gati për datën 3? Edhe ti vetë? Po, kam emocione, si me thënë, por se është si fëmija që e lindë, që e rritë dhe që e qënë shkollë dhe shë rezultatet, është... Se ti me batutat e tua, kur të pytëm për filmin, dhe ndërko bënim dhe fëmijën. Ndërko që bëhej Zoj, gjironi do një film tjetër? Gjithë fëmijën për qesin e këti filmin, e kupto që është 3 vite i gjatë filmin. A, pa regull, bra. Të i shëqyrë që nuk zgjati filmi a goa më tepër. A goa më tepër. Filmin e radhës, kur e gjenë? Filmin e radhës? Sa të marroj këtë të këllojnë një tjetër? E di, u knaqim shumë. Të shkom, të më farë. Mbarë edhe me datë 3. Këta jore i suksese. Me datë 3 me zërët presim edhe premierën e filmit Sofia Miq. Jemi shumë të bindur që do marë gjithë vëmëndirë maksimale, jo vetëm të medjave. Edhe kuriozitetin për ta parë në kinema, ku do në përbot, si që tha dhe Edi, jo vetëm në Shqipëri, po datën 3 kemi në ekskluzivitetin tanë. Faleminderit dhe njërë, Edi, dhe shumë suksese. Faleminderit shumë. Edhe përqafoj edhe Arbanën fort. Ne ndërko e mbyllim programin për ditën e sotme. E mbyllim, por i rikujtojmë që shkarkojnë aplikacionin e Euronews.al në App Store dhe në Google Play, për të mësuar më shumë për Sofian, për të mësuar për gjitha tematikat, por edhe se çfarë del dhe diskutohet në Euronews Albania. Takojmë nesër. Ciao.